nuk mund të ketë rastësi në një ngjarje të përgatitur dhe me një automjet të vjedhur që prej 17 prillit? Jo, rasti nuk është se në fund fundit grupet kriminale përgatiten për kryer një akt kriminal. Kjo është logjika e grupeve kriminale. Edhe normalisht që në raste të tilla dhe në ngjarje të tilla do thotë normalisht që merren shumë masa nga autorët që do kryen krimin, duke filluar nga automjeti, nuk e përjashtoj edhe mundësinë e ndërhyrjes në rrjetin elektrik po të këtyre grupeve ose të njerëzve të tyre, por në fund fundit jënë brenda asaj puzzle-s se të pazgjidhur akoma, do të thotë. Gjitha opsionet janë në tavolinën e grupit të themur, do thosha unë, dhe patjetër që jam një mendim me zonjushën gazetare që përveç ato çfarë bën policia, në kuptimin se unë gjithmonë i referohen a pjesës pra ndaluse, jo pjesës pas atentatit, se pjesa pas atentatit është procedurë e policisë, në momentet e para. Prokuroria du të gërmoj shumë, minimumi që nga vitit 2018, sepse edhe në gjarja që ka ndodhë, nuk është gjarja shkputur, është gjarja lidhur, nuk mund vej gjishtin është kjo apo është aji, se s'kom se si, por logjika të qonë që këto ngjarje janë pasojë e vrasjeve ose kanë lidhje edhe me vrasje të tjera që kanë ndodhur në Shkodër. Dhe në këtë kontekst mos harrojmë se jeta edhe para një faktu. Gjitha këto vrasje që kanë ndodhur rreth 20 e ca mos u gabofsha, kanë vetëm gjys autorit të ndaluar. Pra kjo është skandaloz, ha? Pra do të vriten 20 pavarësisht për të ndjerët bashkëqytetarët që nuk kishin lidhje me ngjarjen, po janë rreth 20 e ca që nga dy vitet 2018 për Shkodër, 20 e ca persona të vdekur dhe s'kemi autor, akoma autor të amon në që të vjetë për adrecis me prova dhe me fakte. Dhe kjo është ajo ma ulurizja që pastaj ka të bëjë dhe ma ato që tha avokati që njerëzit nuk besojnë ma të këdrecia, as të prokuroria, as të policia. Se realisht s'kanë si besojnë. Edhe në të denancimin që mund këtë buaj Bushati më përpor, a thjesht e ka bo, indjeri ka bor një denancim për ta bo, po që ha bo ma denancim? Zëte Edermata, i vë shumë se sa, të paktën në, ju e dini shumë mirë gjithashtu, të paktën në zonën e Veriut dhe në qytetin e Shkodrës, më shumë se sa besimi tek drejtësia, tek prokuroria, po tek policia, është edhe frika e vetë personave të tjerë njerë të treta, jo e jo, që nuk ndodhë të bëjnë denoncima po të flasim për diçka, sepse ne kemi provuar, të shkojmë të marim, unë për herë të parë, para dy ditë është kam parë shkodranët të qohen edhe të protestojnë kundër një ngjarje kriminale, se më herët nuk ka ndodhur. Do t'ju shkojnë në dyert e tyre, ne kishim frikë të shkonim të drejtonim mikrofonin shkodranëve për një ngjarje që ndodhte. Sot si është? Më linë në punën time, ka ndryshuar shumë, kjo ngjarje ka tronditur. Pas asaj që ndodhin vitin 2018 atentatit ndaj Lulzim Kullës, kjo është e dyta më e rënda e ndodhur në Shkodër për nga përmasat që mori dhe për nga mënyra se si. Po dhe zotja Edermata, në këtë linjë që ndron, pak a shumë këtë gjë thotë që në Shkodër është e vështirë. Çfarë u bë sot me kallëzimin që bëri zoti Bushati? Po dëgjoja dhe avokatin më parë. Sa herë që ndodh një ngjarje kriminale, sikur kur marrin grupin kundërshtar, pra që janë dhe autorët kryesorë të dyshuar nga ana e policisë dhe prokurorisë, thuhet që ne s'kemi qenë, ju vëm kamerat në dispozicion dhe realisht, nuk besoj se do çohen ata të marrin armët dhe dalin të vrasin, nuk, këta janë vrasje që bëhen me pagesë. Kjo është pak po e sigurt, për sa kohë vidhet makina, nuk e kanë gjë të gjejnë edhe një apo dy vrasës me pagesë dhe të kryejnë atentatin. Dhe kjo e vështirëson pastaj, këtu dua të dal, kjo vështirëson që të gjejë dhe autorët, ndoshta ajo që duhet të thonë është të gjejnë porositësit. Se autorët pak më e vështirë se gjejnë rrugët dhe përtikur, po duhen gjetur porositësit e këtyre ngjarjeve të rënda kriminale. Po në momentin kur kemi në automjet persona që janë të njohur për drejtësinë shqiptare, dhe kanë arritur të hyjnë. Jo, ideja është sa e thjesht ishte për personat që kishin organizuar goditjen të nxirrnin në prit ose të kishin atje dhe ta realizonin me sukses atë që kishin organizuar.
Dhe sa e vështirë është pastaj për institucione që ta arrestojnë persona që dhe ta zbardhin, po dhe ta arrestojnë persona pra që janë mirë menduar është. Për shembull, krimi gjithmonë si Dorela i ka gjetur përpara dhe jo vetëm i ka gjetur, ka zbardhur përpara ato se çfarë i ka ndodhur, pra kur është sulmuar, nga kush është sulmuar dhe është hakmar. Dhe ka gjetur përpara e ka një skenar të gatshëm tani zoti Ajdermataj, fakti që ai da thot me të drejtë 30 minuta më parë nuk kishte energji elektrike në gjithë atë zonë është bërë për të minimizuar shanset e kamerave të sigurisë që të kapin të gjithë ngjarjen dhe pamjen, se sot që flasim ne nuk e kemi një pamje vizuale të një automjeti që godet dhe nuk ka pra se s'ka pasur energji elektrike në atë zonë dhe duket që është e mirë menduar. Tani unë mendoj që kjo është një arsye fort që ta besojmë që është pjesë e planit për të kryer vrasjen, por fakti që ne nuk kemi parë deri tani ndonjë kamerë ose nuk thotë për ndonjë kamerë, nuk do të thotë se nuk ka kamera, që kanë filmuar dhe automjetin e mund kënë filmuar dhe persona, sepse në fund fundit... Pa tjetër se ka dhe kamera që mbaj, në? Por... Hetimi është hetim dhe ne nuk është që kemi akses të këhetimi që të themi që dhe tani jemi këshu ashtë ashtu. Por, të gjitha versionet e mundshme do të të thash. E se kemi dhe rastet tjera kur kemi pas dushime që në vrasje që jo është shkut energjia elektrike. Ajo është afërmendjes në taktikin e këtyre kriminale që mund të përdore dhe një opcion që kamrat, sepse fakti që sot ka shumë kamrat në rrugë dhe në ambjente private dhe shtetërore, kriminalet nuk i minimizojnë, do të thotë, është vetëm një mënyrë që të heqin energjinë, se në fund fundit në përgjithësi ato kamra private nuk është që mund të kenë shumë edhe servrat më dhaj që ta mojnë ose të kenë edhe këshu bateria, më thajtë thash, pra, me heqin energjisë, ata ulin faktin që mund të jenë kap nga një kamerë ose nga një tjetra. Kjo është afërmendjes, pra, nuk mund thush që ose s'mund të apreja shtosh mungesën e energjisë që s'ka të bëjë me organizimin e këtij akti kriminal. Okay. Por, nga ana tjetër, në të gjitha rastet, që kemi parë vrasjet e tilla, është do me thonë si një fakt që mendoj që vrasjet vërtet mund t'jenë me pagesë për arsye se qëllimi tyre kriminal nuk merr asnjë gjë për arsye, do të thotë. Nuk merr pasojat e tjera në rastin që të dy bashkëshortëve që kanë humbur jetën. Pra, fund fundit ata do të realizojnë qëllimin e tyre. Se godasin një njëri tjetër ose mund të kapin plumat dike tjetër në anën tjetër të rrugës, ata nuk do t'ja dinë. Edhe personat pa fashë që janë drejtë rastësor atje. Kur lexonin dosjen, më fal. Këto vrasjeve është ata në fund fundit duhet realizojnë qëllimin e tyre kriminal dhe të kryejnë aktin dhe nuk u intereson nëse ka pasojë apo. Okej, shumë drejt kjo që thot zoti Ajdermataj, sepse për shembull po të rikthehemi dhe të rikujtojmë dhe njëherë një nga dosjet, mos gaboj duke qenë metamorfoza e parë, një eksponent i njohur i botës krimit, Vis Martinaj, mos gaboj, e toleroi vetëm për faktin se në automjet kishte edhe kaloi bashkë me vajzën e vogël, pra e mori parasysh, ndërsa në momentin që ata janë me pagesë, nuk marrin parasysh realisht asgjë. Okay. Dhe nuk është e para, por janë disa ngjarje të ndodhura të cilat pasojat nuk janë marrë as pak parasysh.